Kujtohet një rast në vitin 1990, kur babai im Hamza i tha babait vet, Shabanit, tha: "Bac, e takova njeriun që e përmendi me emër, po që s'du ta përmend këtu", tha, "filan fistekin sot në qytet", tha, "dhe i kishte senet shumë hollë." Neve në atë kohë i kishim dikun 3500 kg mill në shtëpi që kishim rezervuar për familjen tonë. Dhe pata dëshirë, tha, me ja çu nja dy thasë mill. Ngo, tha, në ato momente hyri dhe axha Ademi në udhë. "Ngoni", tha, "të dy çfarë po ju them. Le të jetë hera e fundit", tha, "që mu më pysni, aty ku ju kushton zemra fi sebilillah për riza të Zotit."